Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Pas zgjedhjes së presidentit Trump, thuajse të gjitha televizionet e rëndësishme ndërkombëtare dhe rajonale janë duke u fokusuar në qasjen që do të ketë shefi i ri i Shtëpisë së Bardhë dhe administrata që ai do të drejtojë ndaj rajoneve dhe shteteve të ndryshme individuale. Në emisionin e mbrëmshëm u përpoqëm të jepnim një tablo për sa i përket qasjes që do të ketë ndaj Ballkanit Perëndimor administrata e re e presidentit Trump, ndërsa sot do të fokusohemi më konkretisht në dialogun e tërzgjatur mes Kosovës dhe Serbisë. Në pjesën e parë të këtij emisioni, unë do të kem një bashkëbisedim me një lidhje direkte nga Beogradi me zotin Dushan Janjiç, kryetari i Forumit për Marrëdhëniet Etnike në Beograd dhe njëri prej analistëve më të spikatur në Republikën e Serbisë. Zoti Janjiç, të falenderoj sinqerisht që gjethe kohë për të na u bashkuar. Welcome, as anyway. Faleminderit. Zoti Janjiç, doja ta filloja me një pyetje që duket disi e përgjithshme, por si u prit nga politika dhe nga opinioni publik në përgjithësi në Serbi fitoria e presidentit Trump në zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? The last public opinion survey made by Gallup shown that in Opinioni Serbia, publik, 27 people were një in sondazh i favor of kompanisë Democrat, Gallup Kamala Harris, tregonte se serbët kryesisht ishin në favor të victory of Kamala Trump, Harris meaning, dhe 70% pjesa tjetër ishin në favor të Donald Trump. elections, after the proclamation of victory, Pas reaction shpalljes was së not fitores, so, I would say, reagimi as I expected to be more emotional. pritej të ishte më And the emocional, point basically is that por people në thelb conclude that the public opinion po opinioni publik were influenced hardly by the propaganda. është i influencuar shumë nga But the propaganda, people, ordinary people, por basically njerëzit e zakonshëm accepted that results with some kind of pranuan uncertainty and se I could rezultati say a little sillte një lloj And it's not because of pasigurie America, it's because of the situation dhe in Belgrade. një lloj shqetësimi. During the Dhe kjo electoral jo days vetëm and për today, Amerikën, por edhe për yesterday, vetë we had Beogradin. really strong conflicts and fights between the citizens and the government. Pasi për police. ditë po It's shtohen absolutely përplasjet abnormal mes situation. qytetarëve dhe policisë, pra nuk kemi një situatë normale. Po, megjithatë, zoti Janjiç, për sa i përket qasjes që do të ketë administrata e re e presidentit Trump ndaj dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Në rast se do t'ju bëja një pyetje direkte, cilin do të evidentonit si ndryshimin më të rëndësishëm në qasjen e pritshme të administratës Trump me mënyrën se si administrata e presidentit Biden e drejtoi apo e orientoi dialogun mes Kosovës dhe Serbisë? It's according to experience, basically Nga existing eksperienca, Washington agreement. mund të Which themi was se signed by the President of Republic Serbia and the Prime Minister kemi of një Republic marrëveshje të Kosovo. nënshkruar It në was put on Kosovë, the paper, që në meaning Washington, means që u that, nënshkrua nga Putin kryeministri i made one progress Kosovës in our story comparing dhe with the EU dialogues. kryeministri i Basically, Serbisë he vite put më parë, outside the story of por de është facto the Putin euro ai recognition. që ndikon Now, më shumë në the Serbi. euro recognition of both partners as equal. And I think he will not go back to that. And the problem Problemi is that some është se points of the agreement has në një to be pikë, have to disa be pika të implemented, marrëveshjes and surely that duhet të administration will implementohen insist on that. dhe kjo është e Because of sigurt two se reasons. administrata e re The do one të reason insistojë is- për the to reason is për more dy global. arsye. It's basically that E model para, of negotiation and that I would say për hir të imagination of negociatave, the agreements signed on 3 papers. It's something what is Pasi- really top of diplomacy. And marrëveshjet e shkruara në letër do të jenë në krye të diplomacisë amerikane. Diplomatic practice. But generally, Në we know përgjithësi, very well that today's government was and Kurti itself were so opposed to the Washington
Kurti e kundërshtoi marrëveshjen e arritur në Washington, por Washingtoni e injoroi Kurtin. Nga ana tjetër, Serbia ndërmori disa hapa duke i nënshkruar marrëveshjet, dokumentat që parashikonin që Izraeli të njihte Kosovën. Vetë Serbia nuk e zëvendësoi, nuk e zhvendosi ambasadën e saj në Jeruzalem, siç pritej në bazë të marrëveshjes, por thjesht Serbia zhbëri dhomën e tregtisë. That somebody who will be in charge with that issue from administration Kur kanë kaluar disa vite, come on the power in the activities before the march, but after the march, pas muajit mars, do të kemi dy gjëra. E para, insistimi për marrëveshjet, dhe e dyta, miratimi në Kongres i planit të Grenell dhe Donald Trump që çon përpara çështjen e komunikimit ekonomik dhe bashkëpunimit ekonomik. Zoti Janjiç, ndjes që ju ndërpres, por doja të sqaroja një element. Në perspektivën tuaj, do t'jetë tashmë ajo që është cilësuar si marrëveshje e Washingtonit e organizuar me ndihmën e ambasadorit Grenell dhe me firmën e presidentit Trump dhe jo më marrëveshja e Brukselit dhe aneksit të Ohrit të organizuar nga plani franko-gjerman, pra do të kemi një qasje tjetër tani, ose më saktë, do të kemi dy platforma, një europiane dhe një amerikane për sa i përket dialogut mes Kosovës dhe Serbisë? But basically, that's something that Serbian public opinion did not realize. Është diçka që opinioni publik në Serbi nuk e ka kuptuar. Marrëveshja e Washingtonit e çonte statusin përpara. Nëse lexohet marrëveshja e nënshkruar, ndërsa sa i takon planit franko-gjerman të pranuar në Bruksel, nuk është i qartë si plan, ndërsa marrëveshja e Washingtonit nuk do të administrata amerikane duhet të bashkohet me përpjekjet e BE-s për lehtësimin e dialogut. Dialogu ka gjasa që të vazhdoj në bazë të modelit evropian me mbështetjen e kombeve të bashkuara dhe nuk duhet të lejojmë që Rusia të kthehet në Ballkan. Personalisht, pres disa ndryshime nga Donald Trump, sepse qasje të liderëve si ai pritet të jenë më të fokusuara tek ekonomia si se tek çështjet politike, që do të thotë se unë pres një metodologji të re që parashikon që të mos ketë më shumë takime pa pasur rezultate. Në thelb, dialogu i lehtësuar nga BE, metodologjia e tij nuk ka prodhuar efikasitet, nuk ka qenë efikas. Ndaj, kjo do të ndryshohet. Do të jetë në lehtësimin e BE-s, por përfaqësuesit e palës amerikane por edhe ata të palës britanike që do t'i bashkohen procesit,
do të përpiqen ta përshpejtojnë atë. Po, zoti Janjić, por përsa i përket një personazhi teje të veçantë në jetën politike të Ballkanit, por mbi të gjitha të Kosovës dhe Serbisë, ambasadori Richard Grenell, i cili në këto momente që ne flasim, mendohet se do të ketë një nga dy postet më të rëndësishme në administratën e presidentit Trump, ose sekretari i shtetit, ose këshilltar për çështjet e sigurisë kombëtare. Know-how-n e tij për Kosovën dhe Serbinë, ashtu siç i njeh ai, si e shihni ju që do të implementohet ky know-how në qasjen që do të ketë administrata e re amerikane ndaj dialogut mes Kosovës dhe Serbisë? It's basically, I'm expecting also that he will be charged with national security issues. Që ai të jetë në krye të çështjeve të sigurisë. Marrëveshja e Washingtonit ishte shumë e rëndësishme dhe besoj se ai do të vazhdojë të insistojë për implementimin e saj. Make the point 3 points in the last 3 seconds. He is pressing ai po ushtron presion, do të ushtroj presion tek të gjitha palët për t'i arritur qëllimin. Sa i takon çështjeve të sigurisë, do të kemi një qasje ndryshe. Do të trajtohet antarësimi në NATO i Bosnjës dhe Serbisë. Por prioritetet e Shteteve të Bashkuara mund të mos jenë të njëjtat me ato të BE-s, që synon marginalizimin e rreziqeve që mund të vinë nga palë të treta. Këto do të jenë kryesisht prioritetet e administratës amerikane dhe ambasadorit Richard Grenell. Sa i takon Shqipërisë, shqiptarët duan të kenë një ambient miqësor me palën amerikane. Dhe për këtë, stafi i Grenell nuk do të kërkoj më aleat plankprishës, por do të kërkoj diçka për të stabilizuar Ballkanin. Zoti Janjić, duke qenë se ju e njihni mirë politikën e Ballkanit dhe sidomos të Kosovës dhe të Serbisë, si mendoni se do të jenë raportet e reja të administratës së presidentit Trump, ndoshta dhe të zotit Grenell, me qeverinë e Kosovës të drejtuar nga lëvizja vetëvendosje dhe nga kryeministri Kurti, që për hir të së vërtetës nuk kanë qenë as pak miqësore gjatë këtyre viteve të fundit? Së pari, Kurti dhe lëvizja vetëvendosje duhet të ndryshojnë diçka. E kam fjalën jo për komunikimin problematik që ka pasur qeveria Kurti, për kritikat që ai ka pasur për marrëveshjen e Washingtonit, por e rëndësishme është që opinioni publik në Kosovë është tërësisht ndryshe, ka një qasje tërësisht ndryshe ndaj opinionit publik në Serbi. Opinioni publik në Kosovë ka një simpati për Shtetet e Bashkuara për çdo që të jetë në pushtet. Po, është e vërtet. Sidoqoftë, njerëzit, ata që
nuk mbështesin, thacin dhe element të tjerë, por mbështesin Kurtin dhe Vjosa Osmanin. Është me rëndësi që mazhoranca e Kosovës të dojë marrëdhënie të mira me Amerikën, të mirëpres vendimet e saj, në disa raste do të ketë diskutime, ndërkohë që Serbia, që është në ndikimin e fortë të Rusisë, qeveria e presidentit Vučić është në dieni të problemeve. Po, duke qenë se jeni duke e analizuar këtë element të rëndësishëm, zoti Janjić, doja të vazhdoja pak më tej. Presidenti Vučić ka pasur këtë politik prej vitesh tashmë të ekuilibrimit të interesave amerikane, pra perëndimore dhe të lindjes në Beograd. A prisni ju një qasje disi më autoritare dhe më të fortë nga administrata e re e presidentit Biden për ta shkëputur atë që ju e nënvizua si shqetësimin madhor, influencën e madhe që ka presidenti Putin në jetën e brendshme dhe të jashtme të politikës në Republikën e Serbisë? Së pari unë pres zero tolerancë për mos përmbushjen e marrëveshjeve. Por mos përmbushja e marrëveshjeve është një praktikë e njohur e Vučić, por edhe e Kurtit. Së dyti, kemi familjarët e presidentit Trump, me dhëndin e tij Kushner, që ka bler prona të shumta në Serbi dhe në Shqipëri për të investuar, në Serbi më shumë, pra për të pasur biznese, investime në shtëpinë e dikujt, duhet të kesh marrëdhënie të mira me pronarin e shtëpisë. Vetë Rusia mund t'i tolerojë marrëdhëniet diplomatike të Serbisë me Shtetet e Bashkuara. Por interesi Amerikës në Ballkan është energjia, investimet në energji dhe sigureca kibernetike. Sipas Rusisë, nga ana e Rusisë, unë pres që situata të jetë më e qetë dhe pa dyshim Trump nuk do t'jetë kundër Serbisë dhe e cila do t'i duaj t'i paguaj borxhet e saj. Serbia i detyrohet 20 miliard Rusisë në fushën e energjisë. Dhe kjo është drama jonë, është një shifër shumë e madhe të cilën duhet ta paguajmë dhe është diçka që Trump e di shumë mirë. Pra janë lojra të mëdha ku protagonistët duhet të dinë të luajnë. Vetëm dje, Putin tha, komunikimet do të formalizohen, nuk do të ketë më komunikime informale. Po, zoti Janjić, përsa i përket politikës amerikane ndaj Serbisë, deri më tani, qoftë Bashkimi Evropian, Franca, Gjermania, por edhe Shtetet e Bashkuara, kanë qenë shumë të matura në qasjen e tyre ndaj Republikës së Serbisë, duke pasur ndoshta edhe një dimension ideologjik brenda. Çfarë prisni ju nga presidenti Trump përsa i përket edhe realitetit të brendshëm politik, përsa i përket ecurisë së marrëdhënieve diplomatike në të ardhmen e afërt mes Washingtonit dhe Beogradit zyrtar? First of all, I think that he will not do any as the first any step.
ai nuk do të ndërmarrë ndonjë hap të madh. Përfaqësuesit e tij do të vinë këtu dhe do të hartojnë faturën, çfarë është bërë dhe çfarë nuk është bërë. Dhe në thelb, në Serbi, vetëm pritet që Vučić duhet të zgjedhë cili do të jetë prioriteti i tij në fushën e sigurisë. Mund të luaj lojën e neutralitetit dhe ose të provokoj konflikte në vetë Serbinë. Duhet një situatë më e sigurt për Serbinë. Marrëveshja e Washingtonit lidhi Kosovën dhe Serbinë me Izraelin. Kjo është diçka normale sa i takon perspektivës amerikane dhe ndikimit të saj në Ballkan. Dhe tani amerikanët kanë probleme serioze sa i takon konflikteve ndërkombëtare. Trump nuk do ta anulojë, nuk do ta tërheqë presionin ndaj Iranit. Gjithashtu ai do të ushtrojë presion ndaj milicive islamike. That means that will be zero tolerance of the influence Ai of Russia in our security system. Pritet të ketë zero tolerancë sa i takon ndikimit rus në sistemet tona. Vučić do të përpiqet ta menaxhojë situatën me shërbimet tona sekrete, por edhe me Rusin që mbështet krahun e tij politik. Mendoni, zoti Janjić, se prania apo politika e re, ndoshta disi më intensive apo dhe më agresive që mund të kenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë në raport, qoftë në qasjen e tyre ndaj Kosovës, apo ndaj Bosnjës, apo ndaj Malit të Zi dhe aktorëve të tjerë të vegjël rajonal, mund të ketë ndikim në jetën e brendshme politike të Serbisë, ku opozita ndoshta mund të marrë më shumë energji dhe oksigjen? Ka një paradoks që e kam përmendur në mediat e vendit tonë. Personat që kanë festuar fitoren e Trump, janë non grata, dhe të tjerët, nuk i kanë llogaritur pasojat negative të zgjedhjes së Trump. Nuk do të ketë tolerancë për kë shkakton probleme. Në mandatin e parë, Trump bëri që Mali i Zi të anëtarësohej në NATO. On the photo ahead of Trump pushed him by the force. Trump e nxiti me forcë një gjë të tillë. Ndaj kjo është qasja e Trump. Mund të pritet diçka e lehtë në diplomaci, por në realitet do të jetë komplet ndryshe. Ai nuk do të lejojë askënd të krijojë telashe që nuk janë të nevojshme. Edhe në Kosovë do të jetë diçka që do të jetë e njëjtë për të gjitha vendet e tjera. Prania e tyre ushtarake në Ballkan dhe Evropë është simbol i pranisë amerikane që garantoi paqen dhe për këtë nuk do të ketë ndryshime. Dhe nuk besoj se do të ketë vend për të ndryshuar kufit. First period of Trump's administration in charge as advisor for security. The guy who was completely mismanipulated, not himself, but his statements, his
Deklaratët e tij apo qasja e tij janë manipuluar nga politika serbe dhe vetë Vučić për sa i takon pozicionit të Trump ndaj Kosovës. Ndryshimi i kufive është rrezik, përbën rrezik për konflikte të reja dhe qoftë Heris dhe tani që Trump është konfirmuar, por edhe nëse do t'ishte Heris, ata nuk do të toleronin një gjë të tillë, nuk do t'i toleronin telashet e reja. Dhe për Serbinë është problemi se Rusia kundërshton antarësimin e saj në NATO. Dhe kjo, dhe në 2-3 muajt e ardhshëm, Vučić do t'i duhet të zgjedh se në cilën anë të shkoj. Dhe pyetja e fundit, shkurtimisht për ju, zoti Janjić, ju prisni që administrata e re e presidentit Trump ta përfundoi dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, që do të ishte me një njohje reciproke, apo e shihni të paqartë për momentin? I said, I can understand the Republican approach, and that's over. That issue does not exist. Kjo çështje nga këndvështrimi i tyre nuk ekziston. Ajo ekziston vetëm në mendjet e Kurtit dhe Vučić. Do të vi koha, por në thelb, për mendimin personalisht kam disa rezerva. Ata do të zgjidhin problemet ekonomike, problemet e pronave, dhe do të diskutohet dhe antarësimi në NATO. Por secila do të jenë pasojat për Kosovën. Vendet e BE-s do ta njohin atë, por Kina nuk do ta njohë kur. Që do të thotë se mund të duhen dekada. Edhe politikanët shqiptarë duhet ta pranojnë këtë realitet. Nuk do të ketë një njohje të plotë të pavarësisë së Kosovës në arenën ndërkombëtare. Duhet që njerëzve në Kosovë t'u ofrohet diçka tjetër. Dhe për ta mbyllur, Trump është një justifikim i mirë, ka justifikimin për të thënë se do të mbështes ata që nënshkruar marrëveshjen e tij për zgjidhjen e problemeve. Zoti Janjić, falenderoj sinqerisht për kohën dhe opinionet që ndat me shikuesit e Euronews Albania. Ju falenderoj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ne shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën tjetër të emisionit Balkan Talks, ku do diskutojmë për këtë çështje me një panel të zgjeruar. Mos u largoni, vetëm pas pak.